Pyetja radhës thotë, si të sillemi me familjarët e ngushtë, për shembull prindërit, që kundërshtojnë sunetet apo na etiketojnë me lloj-lloj gjërash kur refuzojnë bërjen e bidateve? Wa alaikum salam. Me prindërit në gjitha rastet dhe momentet besimtari duhet të sillet me të mirë dhe me të butë dhe me sjellje adekuate që është nivel të komunikimit me prindër. Prindërit edhe nëse refuzojnë dhe një sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur janë dashamirë të fejës dhe të islamit, kur e dinë islamin, në shumicën e rasteve bëjnë një gjëtë tillë shkaku se mendojnë se kjo nuk ka bazë në fejë. Dhe natyrisht tek prindi asem nuk mund të jetë referencë fëmiju i ti, djali i ti apo bia i ti. Tek prindi çdojrë fëmiju i ti, paraparazisht është femër apo mashkull, është i ri dhe është i papjekon dhe i padishëm sa duhet. Dhe duhet me kuptu këtë psikologi të prindit, kur ta refuzon një qëndrim të ndër, edhe pse te e din së është ai nga sunetit për nga mberit asëllëm, apo është një vej për me cilën, të cilën e ka vepru Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, megjithatë prindi jot edhe nëse e refuzon, atë në këtë rast duhet të gjetë metoda tjera. E sikurse me pyet ndonjë hoçë në prezencë të prindit në mënyrë direkte apo indirekte, apo ndonjë ligjërat në formë spontane, lëshon, e cila ligjërat shtjellon atë sunet për të cilën keni debat të hapt me prindin tënd, do të thotë në këto forma mundosh me asaj prindit se atë që i ke thonë ti ka bazë në fejnë Allahot Azogja. Edhe nëse prindu i të ndonjere të nëzit në ndonjë veprimi, si veprim nuk ka bazë në fejnë, është bidat, për shumë, nuk ka bazë në fejnë, dush mundosh me si edhe me atregu se kjo nuk ka bazë në fejnë, se shumicën e rastëve prindrit e tonë, mendojnë se aj veprim është i mirë, dhe se aj veprim ka është problem të ka Allahu Azogja. Aj, kur të mëson të bësh një veprim, mendojnë se është mirë për ty dhe për ardhëmërinë tënde, andaj edhe të mëson. Dush me gjetë metodë, sjellje të mirë, të urtë, që më ia shpjegoj prindit tënd se ky veprim nuk ka bazë te apo është bidat apo është ndonjë veprim i cili është në kundërshtim me parimet dhe rregullat fetare. Por dush pas parasysh zërë se prindi kur nuk e mëson evladin e vet ka e keqja. Ai çdo herë mendon se është duke bërë mirë për ty, edhe nëse e din ti se është gabim. Përse i thamë dush me këshit forma dhe mënyra do të të më adekuata në nivel që i përshtatët komunikimit me prind me asëqaru se atë që ta ka mësu apo që ta thot prindit nuk ka bazë në feja, është bidat dhe është haram dhe veprimi që është kundërshtim me dinin Allahot Azogja. Por përse i thamë, ndonjëra javlin edhe me hesht, ndonjëra javlin edhe me te i kalun situatën e me gjithë momentin e caktun pa tensione, pa nervoza, që do thotë me fillu me të mirë me asëqaru prindit, edhe pse thamë do njerë heshtja është ilaçi më i mirë. Allahu na dha sjellje të mirë me prindërit e tonë, e na mëson që të jemi në shërbimin e tyre.